Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, dita nuk do jetë në favorin tuaj, dash. Yjet ju kanë vënë në shënjestër dhe sot mund t'ju hapen një pak të lashe që do ju krijojnë panik dhe momente tensioni. Ju duhet pak shkundi që të kuptoni se jo çdo gjë vërtitet rreth jush. Demi, mos mendos të argëtosh të tjerët, ju duhet të vini objektiva dhe të përqendroni tek cilësia e jetës suaj si fillim. Ndonse rruga drejt kësaj nuk do jetë lehtë, duke u përpjekur nuk ka asgjë që nuk arrihet dhe sigurisht ju do ja dilni. Binjakët. Binjakët sot do të tentojnë të manipulojnë disa fakte, por duhet të kuptoni që gënjeshtrat nuk mund të zgjasin përjetësisht. Dita e premte mund t'ju përplaset vrullshëm me gjërat e rreme që ju keni nxjerr para vetes. Kapeni situatën dhe mos lini keq kuptime pas. Gaforia. Sot gaforia do të presë shumë nga vetja. Keni krijuar vetë besim të plotë dhe nuk ju mungon asgjë për të përmbushur pritshmëritë që keni ngritur. Është mirë që planifikoni ditën, kështu në fund të saj kur të bëni bilancin do të shihni edhe ku çalojnë gjërat. Luani. Yjesia e Luanit është ndër të favorizuarat sot. Pozicionimi i Jupiterit në kombinim me Afroditën do ju sjell dashuri dhe të ardhurat të bollshme. Ju e meritoni, pasi punoni çdo ditë fort dhe mbi të gjitha keni një zemër shumë bujare. Virgjëresha. E lindur për të dashuruar. Kjo jeni ju Virgjëresh. Dita e premte dua përforcoj pozitat para partnerit dhe do ndjeni për herë më shumë ngrohtësinë. Shfrytëzojeni për të përmbushur çdo llastim tuaj dhe gëzojuni të afërmve që keni përreth. Peshorja. Një moment vetmie mund të sjellë trishtim te peshorja. Sot mund të keni ndjesinë e braktisjes, por është vetëm një çast. Kuptoni duke parë përreth që jeta juaj është e mbushur nga personat e afërt që i doni dhe ju duan në formë të pakushtëzuar. Demonstrojani ngrohtësinë. Akrepi. Mos u tërhiq përpara një sfide që vetë ju e keni hedhur mbi tavolinë. Nuk e menduat se mund të përfshiheshit, por kur sulmon duhet të jeshi përgatitur edhe për mbrojtje. Mendoni me kujdes hapat që do hidhni, pasi mund të dëmtoheni financiarisht nga ajo që nisi si një shaka. Shigjetari. Sot shigjetari do t'a gjej veten në rrugë në orarin që duhet të ishte në punë. Nuk po kuptoni si ju ikin ditët dhe ju nuk reagoni për të bërë ndryshimin e madh që thjesht e ndërroni. Merrni kohë dhe bëj hapa para shigjetar. Përndryshe e ke davan e humbur. Britsjapi. Një ditë me aventura për Britsjapin. Nuk e kishit pritur që të ndjeni të kaq shumë energji sot, por surprizat nuk kanë të mbaruar. Ju do ta gjeni veten në mesin e njerëzve të dashur, të cilët për të pasur vëmendjen tuaj po ju përkëdhelin dhe po ju lënë të lirë në zgjedhje. Ujori. Sot do të kërkoni vëmendje. Ndjeni boshllëk dhe pretendoni ta mbushni duke u llastuar. Mund edhe të ndodhë, por nuk është kjo zgjidhja e përhershme. Tento të ndryshosh strategji. Bëhu lider dhe merr jetën tënde në dorë. Nuk do ta ndjesh fare vetmin. Peshqit. E premtja në dukje duhet të jetë dita perfekte për peshqit, por ju jeni persona gricës dhe nuk rrini dot të qetë në një vend. Një udhtim i papritur do ju ofrojë alternativa dhe adrenalin. Ana financiare do ju kënaqë egon, pasi do merrni një shumë të mirë parash. Horoskopi në Top Albania Radio.